Është një bised të cilën realisht po përsërisim ko pas kohën ku edhe këtë emisioni se projektin e OJQ e TEA në Prishtinë për mini biblioteka dhe kemi marrë afër zemrës definitivisht. Gjithçka ka filluar në nëntor të vitit 2019, pra e më bërë gati një vjet që kur këto mini biblioteka e në vendosur në parqe, në sheshe të kryqëtetit Kosovës, por ose krye qytetasit e dashurojnë librin dhe prandaj i marrin librat ka këto mini biblioteka t'i dërgojnë në shtëpit e tyre, nuk e respektojnë atë kërkesën e mini bibliotekave merë një libër sill një tjetër, ose thjesht nuk i duan librat sepse i kanë thyer e demoluar një pjesë të mirë të këtyre mini bibliotekave. Por e TEA nuk po heq dorë asësi dhe po vazhdojnë me projekte të ndryshme, aktivitete duke bashkëpunuar edhe me organizatat e tjera dhe festivale që t'i rivitalizoj bibliotek, mini bibliotekat. Sot kanë bërë një gjë të tillë në bashkëpunim me Mural Festin, duke i zbukuruar ato, po edhe duke i dhënë motive të paktën 3 prej mini bibliotekave në qendër të Prishtinës kryesisht. Për këtë punë që kanë bërë, kam ftuar në studio drejtorin në OJQ TEA, është Agon Ameti, mirë se erdha Agon. Mirë se gjeta fundi. E po kështu edhe nga Mural Festi që ka bërë një punë të mirë në zbukurimin e mini bibliotekave është Emona Deda, Emona mirë se erdha. Atëherë, nga 2019 deri më sot një histori jo shumë e gjatë, ende një vjet nuk është bërë praktikisht, po kemi fol bukur shumë. Në mos gabofsha një 3 ose 4 herë në kuadër të këtij emisioni si projekt, ndoshta është një nga projektet më të përfolura nga gjithë ajo që në Kosovë, në portale, televizion, në radio e të tjera më radhë. Si ndjeni ju pa u bërë një vjet për këtë projekt? Po tash nëse e shohim prej kësaj perspektivës fundit që e potencove, është mirë, sepse është debatu për librin edhe po. Për të mirën e përbashkët ose pronën publike dhe si se shohim e trajtojmë ne atë. Po nëse marim këtë pikën e parë, pa dyshen që është zhgënjyse edhe sfiduse. Por që për i kthejme prapë edhe një herë tjetër, e me gjazë do të na duhet me u rikthy prap, por të shohim deri ku po shkojmë ne ose ku buron kjo këmbgulja juaj që vazhdimisht të merreni me këto mini biblioteka. E di se si funksionojnë OJQ-t, ju duhet i bindni donatorët që projektet të funksionojnë, të financohen. A do t'ju mërziten donatorët, mbështetësit, partnerët? Nëse vazhdimisht kemi këtë kërkesë, mini biblioteka, prona e përbashkët, të cilën qytetarët e Kosovës, si duket, nuk e respektojnë. Krejt projekti si i tillë ka fillu kryesisht me dëshirë të madhe të antarëve dhe të organizatave partnere, me qenë se nuk ka qenë do një projekt i cili ka siguru financa për stafin, kryesisht ka qenë dedikum për objekte, për libra, me që rast është mirë kjo edhe me u potencu, sepse ka pas edhe të tilë që si zakonisht si që kemi në shështin ton. E besoj që kjo është arsyeja pse e mban ende. Edhe revitalizimi aktualisht nuk është se ka një ngritje të fondeve të reja, është kryesisht punë vullnetare prej projekteve të kaluara me ato gjësendet që kanë betë, që ofë Mural Festin, këtë rast që ka qenë që e ka organizu festivalin së fundi në Ferizaj, në gjyrat e këto i kanë betur nga festivali dhe tani po i shfrytëzojnë në këtë pik. Ngjeshëm dhe ne, kemi libra, normalisht ka din investim të po them ashtu modest për renovimin e dritareve, kështu disa dëmtimeve të vogla që ka janë aty. Gjithmonë me shpresë që nuk të bëhen cak i vandalve edhe pse ato shpresa jo ngozat zbehta, por ekziston, mendoj unë, një çështje që nështë avlin të theksohet, zakonisht kur ka diçka të re në qytet, ajo të rjek vëmendje dhe njerëzit kanë dëshirë me prek, me ndërveprum me të, edhe tash më mini bibliotekat nuk janë të reja. Gradualisht një shpresojnë që kryesisht do të shfrytëzohen prej lezuzve dhe atyre që
kanë qëllime pozitive në raport me tollë, në raport me librin në përgjithësi. Edhe unë nuk dua të të ngloj shumë pesimist, se e di se të ngloj ashpër kur flas për këtë projekt, por definitivisht e keqja bret më shumë se e mira, ndoshta mu për këtë arsye një vandal që thyen mini bibliotekën dalohet më tepër se të gjithë ata që kanë shku për të marrë një libër, që besoj është e kuptueshme në këtë aspekt. Na ke marrë, sidomos në muajt e parë të hapjes së tyre, ke marrë shumë fotografi, kështu ku qytetarët ndërveprojnë shumë mirë me to. Edhe kemi publikuar her pas here, por është vërtet që lajmi keq bëzë më të madhë, që nështë është edhe mirë kuptueshme se ka një frustrim më të madhë kështu me ato që mundën me ndodhë në këtë aspekt. Por që është edhe kjo një motiv tjetër, e dim që ka shumë që i kanë mirë prit mini bibliotekat edhe që kanë ndërvepru me to. Po e marrë ndështë ta një shembo, ka qenë mini biblioteka në Lagjën Ulfiana, e cila e ka kryesisht atë komunitetin e pensionistëve, ku përveç shfrytëzimit librave që ishin aty, ata vendosin edhe fruta dhe lula, kështu edhe ndërvepronin me zveti si komunitet. Por fatkeqësisht ajo u rënua disa herë dhe për momentin është jashtë funksionit. Por do ta riktheni në funksion? Është një farë lloj testi këtu trijat, pra i kemi targetu në qendër, tash duke i dhënë edhe një dimenzion tjetër, ku mini biblioteka tash edhe mbajnë emrat e shkrimtarëve, janë pak më të personalizuara, edhe shpresojmë që dhe ndjeshmëria e komunitetit të rritet, sidomos me disa figura, si që është për shembull Podrinja ose Musini e Kokolari. Kështu që do ta shohim se çfarë do të ndodhë me këto trijat dhe në bazë të tyre do të veprojmë andaj edhe në pikat e tjera. Ka një arsye se pse është vendosur emri i shkrimtarës Musini e Kokolari te mini biblioteka në sheshin Ibrahim Rukova ose pse në sheshin Adem Jasharin mes dy kuvendeve e keni emrin e poetit Ali Podrimja dhe pse një tjetër mini bibliotek me emrat filozofëve. Ka një arsye të veçantë pse bëni kështu apo rastësi? Jo, nuk është bash rastësi. Ka disa arsye në fakt. Në një kemi dashur që të kemi një barazi në mes të figurave në aspektin gjinor, pra janë dy burra, dy gra. Në ndy kemi dashur të përfshijmë edhe autor të huaj, por edhe autor vendor. Dhe në tre ka qenë një qëllim i neve si bashkëpunëtor që të vendosim figura që nuk është se ndoshta e kanë vendin më meritor, si që është për shembull Podrimja. Nuk di që ka ndonjë shkollë me emrin e tij ose diçka, edhe pse ka ndryshuar jetë rishtazi, besoj se do ta ketë hapësirën e vet. Por sidomos edhe me Musinën, e cila është një njëtë edhe si shkrimtare e parë shqiptare, por që jo shumë e njohin. Të sheshi Ibrahim Rugova, linë theksohet se jemi konsultu edhe me aktivist qështje regjinore, si që është për shambull Liridona, sepse ka qenë edhe ideja të vendosët të parku heroinat, por propozimi tyre ka qenë që të vendosët në pika tjera, që të mos tjetë vetëm një park ashtu, një teritori kufizuar që trajton ose vlerëson gratë. Pra ndaj është vendosë në shesh Musini. Edhe ka bërë gogja shumë je honë, sidomos prej dje që e kemi shpërnda edhe dijemi mirë. Dhe ne i kemi fotografit për të risa është punuar, nuk dua që e mona të mendoj se e lam pas dore, se e ndës folëm në kuadrë kësaj bisede, por doja të ti sharojmë do shta këto detajet për vetë projektin. Më thuaj për punën që keni bërë, e kuptum vetëse nga agoni se në gjyra që ju kanë tepru në Ferizaj, i solët në Prishtinë, mirë ju keni gjetë një vend dhe duke krijuar artë. Më shpiko pak për vetë këtë bashkëpunim që duket i veçantë në shikim të parë? U kam projekt shumë i mirë, edhe i kena fitu eksperiencë të i për shumë të mirë me këta në bashkëpunim. Për në gjyra vetëse cejke që kanë tepru prej festivalit muraleve, edhe kemi gjithë një hapsirë ku mujna me i shfrizu, edhe që për i me ka bëhë këgje shumë bujë këtë projekt. Po më duke që Murang Festi dalë nga dalë, po të i kalonë nivelin lokal, definitivisht po shëndrohet një festival që participon
në zbukurimin e gjithë Kosovës, apo jo? Është ky synimi juaj, po më duket tash? Po. Pse mos me e bo një piktur të modhe me Rivan, që është pak si zë... Jasbezin të sim pak. Jasbezin të sim. Mirë, Ferizaj duhet të mburret me shumë murale që i kanë dhënë një veçanti si qyteti veçan në këtë aspekt. Janë diskutuar në mesin tuaj ideja vetë këtyre mini bibliotekave dhe ndoshta ideja, dizajni, plani, se si ato të duken me veprat artistike tuajat? Po, kena majt për disa mbledhje edhe për dirisa kena arrit me një përfundem qëfarë në gjyre me bo njëherë. Krejt me një bibliotekën, pas taj me fillu me skica. Kena zgjedh si teknik pak ma të lejt me clip art, se me ngjyrat metalike është pak zërë mu punu, edhe ka dalë shumë të më mirë. Të knaqur? Po, besoj që dy palë t'jena nda të knaqur. Dhe tani nëse dy palë t'jeni të knaqur, kjo do të thotë se Ferizaj në sodhët në Prishtinë dhe ju këta të teas do të qonin Ferizaj për mini biblioteka. Ferizaj e gjithandej, do më thonë, po, me qënë se Mural Festi është atje. Po, besoj që i shkon shumë mirë. Me pas edhe Ferizaj mini biblioteka. Dhe ta shoj, Magon? Shembulli jo forti mirë në Prishtinë që të dilni edhe në qytetet të tjera. Po, unë e fillimisht po du me shfrytëzu rastin me i falenderu Mural Festin edhe Lebibën edhe Pranverën e cilët kanë bërë edhe artistët në përgjithësi që definitivisht kanë bërë një punë shumë të mirë. Ndoshta jam pak subjektiv nga njerë kur pikrasoj fotot me muralet në mini biblioteka se që po më duken që këtë të dytat kanë dalë edhe më mirë se fotografitë originale. Gjithësësim bete të ndë punë, sepse mini biblioteka disa janë të dëmtuare, do të renovohen objektet dhe pastaj do të rimbushen me libra dhe do të jenë në shërbim të lezuze, gjithmonë po them. A do zgjerovim Ferizaj, kemi diskutu pak, ndoshta ka alternative dhe mundësi që ndoshta e këtu mini biblioteka duke qenë 12 sështë në Prishtinë, eventualisht të bartë në ndonjërën për qyteteve tjera. Ka pas edhe plane për shambull prej këtë raspi partnerve për kuvendit rinor Prishtinës që kanë skicu, Kosovare Sadiku e ka skicu edhe mini bibliotekën se si do duke në qytete tjera, por kur filluan dëmtimet këtu, ishte pak kontradiktore që të filloj zgjerimi. Ma shumë se demotivim, ashtu edhe unë po tisha në anën e publikut, nuk do të shihja të arsysh me zgjerimin për drejsa këtu që kanë fillu nuk pa rrinë të mirë mba nëse të funksionoj si që duhet. Edhe pse jo do mëzdëshmërisht Prishtina është shambu më i mirë. Kemë parasysh që komuniteti është shumë i vërzirë, ka shumë vizitori, kështu më radhë, edhe nga njerë me ndoj që ndoshta në qytetit tjera ose në fshatra si do mëzë, kishme pas një funksion jo vetëm më të qëndrushëm, por edhe më dobefirojës, pa dyshim. Kështu që mbetet me u pa për të ardhmen, dëshira është, pa dyshim. Ky insistimi juaj mua më bënd sigur se projekti do të vazhdoj, në qëfar do loj formet jetë e mundur, po më thuaj, si eshini ju në fat gjatë ndoshta investimi në libra, për këto mini biblioteka? Para, ne kemi rezerva për momentin, një fond të librave që do të mundësojnë rimbushin e këtyre, ndoshta jo vetëm njëherë, por ose pritet që nështë atë shifet që apëndohë me mini bibliotekat e tjera. E dyta është mirë që kemi partnerët e Librarin Dugajgjini, e cila ka, dhe me thonë, ndërveprën me shtëpit botu se kështu më radhë, dhe me thonë, në atë qëmë filleme kemi di që kemi me pas problemet e tila. A tjetër? Realisht, brenga jonë kryesore ka qenë libri, sa dhe të arritë që ndërëj aty, por që u përbalëm andej edhe me qështje tjera problematike. Kështu që kjo pjesa e librave, mendoj unë, është pak më lete me nëgjushme, pa përshëm se do kosto, por që bashkëpunimi me shtëpit botuse, kështu që kanë edhe stok të mbetur, përshkak që mundet mu dëmtu librat, e kështu më radhën nga pak, e mendojmë se arritët mirë mbatë, por është problematike mirë mbatëja objekteve, sepse si që the më herët, fundet e projekteve janë të afatizuara në momentin që përfundojnë ato duhet t'jenë 0-0 dhe pastaj gjdo intervenim është kostështesi që nuk ka asë një donator kështu në njërë konstante që donan për diçka. Sa vjeti bërë e teja? Shumë shkurt, më pak se një minut. E teja po i bënë me datë 28-6 vjetë, shumë
kohë kështu duket e shkurt, por shumë çka ka ndodhur, shumë çka kemi kalu. Edhe me 6 vjetore kemi organizuar një ngjarje kështu modeste në këto rrethana të qytetshme. I kemi 2 aktivitete, me qëra shudzhe rastin të ftoj shikusit që janë të interesum duke respektu masat kundër përhapjes e Covidit. Në qendrën Libard, duke fillu nga ora 17, e kemi fillimisht një diskutim, dialog sociokulturor me temën libri dhe revolucionit, të tjetë Musafirar Vrzajmi edhe Fatlum Sadiku. Edhe pastaj në orën 19 vazhdojnë me një mbrëmje kështu poetike dhe muzikore me gëzimin edhe me buzën. Dhe detajet e tjera në Facebook të ETA dhe vendet e tjera që ju i shfrytëzoni për punën tuaj. Shumë faleminderit që erdhët, vërtet kënaqësi që patëm mundësi të flasim për këtë punë që po bëni, një bashkëpunimi ETA dhe Mural Festit. Uroj të shohim punë të tjera që Mural Festi do të bëjë, jo vetëm Perizaj, apo vetëm në Prishtinë, por edhe në qytete të tjera shumë shpejt. Shumë sukses, faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit.